Plazh i Talës në Lezhë është një destinacion i preferuar turistik për pushues vendas dhe ata që vijnë nga Kosova. Infrastruktura turistike, shërbimet e përmirësuara, qetësia, çmimet tepër të favorshme dhe mbi të gjitha pastërtia e ujit dhe rrërës kurative janë arsyet kryesore që e bëjnë plazhin e Talës si vendi i preferuar për të kaluar pushimet e sezonit të verës. Talja përveç të gjithë tjerave që ka jodin e ajrin e gjithë tjera që ka, ka pastërtin e veçan të bregut, dhe më thënë që ne në shumë plazhe këte nuk e shohim. Viti i 5 që ne vim këtu në plazhin e Talës, në tërhesh më të e për, jo vetëm plazhi, rëra, e nxehtë, ajri i pastër, gjithë shka është e mrekullueshme dhe shumë bukur. Është një plazh shumë i vigjër, natyre pastër, uj shumë i pastër, rëra shumë e mirë, për këto vim. Drejtoria e turizmit ka marrë masa për krijimin e itinerareve turistike në zonën e Talës. Ne, si Drejtoria e turizmit, kemi marrë masa edhe për promovimin e kësaj zone, duke krijuar itinerar turistik nga Talja drejt Grykderdhjes së Lumit Mat. Prandaj, ejani në Talë, ejani në bregdetet tona, sepse ofrojmë për më të mirën. Për qarkun e Lezhës, plazhi i Talës është kthyer në një nga destinacionet më të preferuara turistike. Si pushuesit vendas dhe ata që vinë nga Kosova, mbeten të befasuar për çka u afron plazhi i Talës dhe largohen prej tij me dëshirën për t'u rikthyer sërish.